Kështu që falenderoj çdo deputet dhe deputete, më vjen keq për ndonjë deputet apo deputete që nuk u përfshi në këtë proces, duke menduar se zarfat janë punë për mosha të reja. Dhe jam i bindur që herën tjetër të gjithë do të përfshihen, sepse do të jetë një, do të është e qartë tani më se ku çon procesi. Po pavarësisht nga kjo jam i bindur që atë dhe ndonjë që nuk u përfshin fillim e gjen veten te kandidatura e Bajram Begajt, për të cilën grupi do të votojë në unanimitet plot dhe nuk ka nevojë të diskutojmë për këtë në aspektin e vendimarrjes politike